Në kuadër të progresë raportit për vitin 2013, Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me Ministrinë e Financave do të garantoj ulje tarifash gjyqësore për personat në nevoj. Kemi ulur tarifat gjyqësore për personat në nevoj, pra tarifat i kemi kaluar në nivellet e vitit 2009, pra janë ulur 37.5 dhe në 50% tarifat gjyqësore. Gjatë seancës dëgjimore në Komisionin e Ligjeve, ku ju përgjigj interesit të ligjvënësve në lidhje me progres raportin e vitit 2013, Ministri Naqo paralajmëroi një reform gjithëpërfshirëse në sistemin e drejtësisë, sidomos në KLD dhe gjykatën e lartë, duke theksuar se për këtë është kërkuar asistenca e Komisionit të Venecias. Naqo, i cili vlerësoi punën e paraardhës si të tij në sistemin notarial dhe të prokurimeve, vuri theksin tek problematika e mbartur ndër vite, teksa kërkoi bashkëpunimin e opozitës, pasi reforma në drejtësi, siç tha ai, është pasaporta më e mirë për në bashkimin europian. Besoj që në këtë rast ligji është shkelur, pasi dhe një vendim që ka marrë shumë i lartë i drejtësisë që mund të bëj komandimin apo delegimin deri në 3 muaj, kanë kaluar 2 dhe 3 vjet apo dhe 5 vjet, një rast më duket se është mbi 6 vjet, ka një besoj që flet qartë, kur ligji nuk e përcakton se për sa kohë duhet komanduar apo deleguar. Po ka një vendim vetë të Këshillit Lartë të Drejtësisë. Njëta gjë mund të them dhe rastin e kryetarit të gjykatës së Pugës, që ishte mbi një vit e ca që i kishte mbaruar mandatin dhe vazhdonte për shkak të inercisë. Ministri ju përgjigj interesit të opozitës edhe në lidhje me një prej plagëve të shqiptarve, e cila është çështja e pronës, duke premtuar zgjidhjen një herë për gjithmonë. Qeveria dhe në mënyrë specifike në lidhje me çështjet që mbulon juve, siç janë drejtat e pronësisë, ka bërë veprime të cilat mund ta pengojnë marrjen e statusit. Nuk janë marrë vendime me vendosmëri nga qeverisja e kaluar. Ne jemi të vendosur që të zgjidhim një herë mirë çështjen e pronës. Ju na latni kosto dhe po na akuzoni. Ne po themi që kemi marrë përsipër dhe shumë shpejt do kërkojmë që të zgjidhim përfundimisht pronën.